Arsyet kryesore pse njerëzit nuk duan të martohen. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ka shumë arsye që disa njerëz vendosin se nuk duan të martohen, duke filluar nga traumat e së kaluarës deri te financat. Nëse partneri juaj nuk dëshiron të martohet ose jeni juaj me frikën për martesën, këtu janë disa arsye të mira për të marrë parasysh. Disa njerëz në përgjithësi janë më të orientuar drejt karrierës. Martesa dhe çdo marrëdhënie afatgjatë dhe përkushtuar mund të marrë shumë kohë dhe vëmendje, dhe disa njerëz nuk janë të interesuar të ndajnë energjinë e tyre midis punës dhe romancës. Kjo nuk do të thotë që të kesh një karrierë dhe të martohesh janë gjithmonë përpjekje ekskluzive reciproke, disa njerëz thjesht kujdesen më shumë për njërin sesa për tjetrin. Marrëdhëniet mund të jenë punë e vështirë. Për disa, mungesa e suksesit në marrëdhëniet afatgjata mund ta bëjë jo tërheqës angazhimin ndaj dikujt për jetën. Për ata që kanë vështirësi në mbajtjen e marrëdhënieve të shëndetshme, lidhja me ligj me një tjetër mund të jetë e frikshme. Përndryshe, disa njerëz mund të kenë qenë dëshmitar të shumë martesave të dështuara rreth tyre, përsëri të kenë prindër me një martesë të trazuar, duke e bërë martesën të duket më pak tërheqëse. Raporti IP 2017 zbuloi se 45 e njerëzve që kanë qenë të martuar më parë nuk duan të martohen më. Disa studime sugjerojnë se normat e divorcit për martesat e dyta priren të jenë më të larta se sa për qiftet e martuara për herë të parë. Sipas Institutit Gottman, ka shumë arsye, duke filluar nga çështjet e mundshme rreth bashkëprindërimit deri te bagazhi dhe mungesa e cenueshmërisë që mund të sjellësh në një marrëdhënie të re. Për të gjitha këto arsye, disa njerëz mund të zgjedhin të mos martohen më pasi kanë përjetuar një martesë të dështuar në të kaluarën.